Përmbledhja e ngjarjeve kryesore të ditës në Radio 7. Qeveria e Maqedonisë së Veriut shmang rritjen e shmimeve për shërbimet e noterëve. Sipas Këshillit të Ministrave, vendimi është i shpejtë dhe ngarkoi financiarisht qytetarët. Qeveria shqyrtoi dhe miratoi vendimin për ndërprerje të vlefshmërisë së pajtueshmërisë për rritjen e tarifës notariale, thuhet në reagimin e qeverisë. Kryeministri i Maqedonisë së Veriut të rriqet nga vendimarrja për shpërndarjen e këshillave të gjykatësve dhe prokurorëve. Miskovski thekson se në planin për reforma që dorëzoi Bashkimi Evropian, që të mund të thithë fonde europiane, thuhet se shpërndarja e tyre kufizohet nga ligjet e kushtetuta aktuale. Megjithatë, ai deklaroi se nuk do të heqë dorë nga reforma rinjësore në këto institucione, duke kërkuar propozimet për rishikimin e problemeve dhe reformë në sistemin e drejtësisë. Nëse nuk marr propozimin më të mirë, nuk më mbetet asgjë tjetër përpos zbatimit të propozimit që promovoi ZSHM me qëllim që ta kthejnë besimin tek qytetarët, tha Histria Mickovski, kryeministri i Republikës së Maqedonisë së Veriut. Bashkimi Demokratik për Integrim nuk la pa kritikuar koalicionin qeverisës vlen mbi rolin e tyre në marrëveshjen e orit. Lideri Bashkimit Demokratik Ali Ahmeti në manifestimin e Frontit Evropian kujtoi se drejtuesit e sotëm nuk kanë qenë në ndërtimin e politikave çlirimtare të shqiptarëve të ish Jugosllavisë. Për fat keq sot lexoj ca deklarata e prononcime mbi marrëveshjen paqësore të Ohrit. Ata që i bëjnë to komente, as vrimë e kavallit të fundit nuk kanë qenë në ndërtimin e politikave çlirimtare të shqiptarëve të Jugosllavisë. Rajoni. Kryeministri i Kosovës nuk i dor nga vendimi për hapjen e urës së Ibrit. Sipas Albin Kurtit, ky nuk është një vendim kundër dikujt, aq më pak partnerëve ndërkombëtar. Ne do të vazhdojmë konsultimet dhe koordinimin me partnerët tonë. Hapja e urës nuk është kundër askujt, aq më pak partnerëve tonë. Kosova është shtet normal dhe urat e saj duhet të jenë normale, që do thotë të hapura. Në përfundim të mbledhjes së qeverisë, Kurti ka thënë se Kosova është shtet normal dhe si i tillë duhet të ketë urat normale, të hapura. Shefi i qeverisë informoi dhe mbi takimin që pati me komandantin e KFOR-it. Pjesë e kësaj bisede ishte mundësia për hapjen e urës mbi Ibër. I kemi mirë pritur raportet preliminare të vlerësimit të qëndrueshmërisë së urës, rezultatet përkatëse të këtyre raporteve, të cilat i kemi ndarë dje me njëherë edhe me komandantin e KFOR-it, generalin Ullutash, dhe me ekipin e ti, në frymën e konsultimeve dhe koordinimit të vazhdueshëm që të. Si pas shefit i qeverisë në Prishtinë, liria e levizjes dhe sundimi i ligjit në njërën anë dhe paqe e siguria në anën tjetër, janë të mundura bashkë dhe të dura për vendin, shoqërinë dhe shtetin, qytetarët dhe komunitetet. Zëvendës kryeministri Besnik Bislimi konfirmoi se Bashkimi Evropian është duke kërcënuar me penalitete për Kosovën nëse zbatohet vendimi për hapjen e urës mbi Ibër. Numri 2 i qeverisë deklaroi se Kosova i ka përmbushur të dy kushtet e emisarit të Bashkimit Evropian për dialogun Kosov-Serbi Miroslav Lajçak mbi rrugën që duhet ndjekur për hapjen e urës. Në vizitën e tij të fundit në Kosovë më 19 qershor, kur kemi biseduar për urën e Mitrovicës, Lajçak tha se nëse Kosova nuk preferon të diskutojë përsëri për këtë çështje në Bruksel, ai rekomandon diskutime të brendshme me serbët vendas në veri për rreziqet mbi çështjet e sigurisë dhe shqetësimet e tyre. Sipas tij, Kosova i ka plotësuar kushtet e rekomandimeve dhe tani është koha për zbatim. Në emër të qeverisë së Kosovës, ministri i administrimit të pushtetit lokal kërkon nga Bashkimi Evropian informacion sepse ka ndryshuar qendrim mbi hapjen e urës mbi lumin Ibër. Në një konferencë për mediat pas mbledhjes së Këshillit të Ministrave, Elbert Krasniqi tregoi masat që janë marrë në garantimin e kushteve për lëvizjen e automjeteve. Beja duhet të na tregojë se çka ka ndryshuar që nga viti 2023. Sipërmes hapjes së urës ne përmbushim një obligim nga marrëveshja e Brukselit, në planin e hapjes tuese rivitalizimi i saj do të kontribuojë më shumë në lehtësimin e kontakteve ndërmjet të gjithë qytetarëve të Mitrovicës së Veriut dhe Jugut dhe kështu do të kontribuojë në shkëmbimin dhe mirëkuptimin. Pra ne konsiderojmë që jo vetëm që nuk ka arsye, por tashmë është absolute vazhdimi i mbajtjes mbyllur i kësaj ure. Ndërkohë refuzoi të informojë mbi kohën se kur do të ndodhë hapja për qarkullimin e mjeteve. Nuk mund ta them unë sot këtu me një datë se kur duhet edhe do të hapet ura, për shkak se është absurde. Ne jemi shumë të interesuar që të koordinohemi në këtë proces dhe është një proces shumë i rëndësishëm. Mirë po, argumenti se pse ura nuk duhet hapet nuk ka, edhe nuk shëndrojnë asnjë shqetësim cilin ne po e dëgjojmë. Sipas tij nuk ka asnjë arsye që ura të mos hapet, teksa nënvizoi se çdo veprim do të kryhet në koordinim me ndërkombëtarët.
Zëvendës ministri i Mjedisit, Planifikimit të Hapsinor dhe Infrastrukturës Hysen Dyrmish informon se qeveria e Kosovës mbetet në pritje të një raporti final për gjendjen e urës mbi lumin Ibër. Në lidhje me draft raportin e paraqitur një ditë më parë, Dyrmish tha se në bazë të matjeve dhe testimeve vlerësohet se ura është e qëndrueshme dhe pas një kufizim ngarkesash sipas normave Eurocode të projektimit. Ne po e presim raportin final, mirë po nuk presim që do të ketë në një ndryshim, sepse metodat e përdora për testime janë shumë të avancuara, deklaroi zëvendës ministri infrastrukturës, Hysen Dyrmishi. Shtetet e Bashkuara të Amerikës i bëjnë thirrje qeverisë në Prishtinë të mos marrë veprime për hapjen e urës së Ibrit në Mitrovicën e Veriut në këtë kohë. Në intervistë për Radio Europa Lirë, ambasadori SBA-s në Kosovë, Jeffrey Ovenier, konfirmoi se partnerët ndërkombëtar dhe vendet e Quintit janë të bindur se hapja e urës së Ibrit në këtë kohë do të ishte rrezikshme për sigurinë e ushtarëve të NATO-s, përfshirë ata amerikan. We believe this risk increases the threat, potential violence, other problems both for the local community but also for NATO soldiers, including American soldiers who are working to provide peace and security in Kosovo. And we take very seriously actions that could affect the safety and security of American soldiers working to support. Ne besojmë se ky rrezik rrit kërcënimin, mundësinë e dhunës dhe problemet e tjera si për komunitetin lokal ashtu dhe ushtarët e NATO-s, përfshi ushtarët amerikan që po punojnë për siguruar paqen dhe sigurinë në Kosovë. Ne marrim shumë seriozisht çdo veprim që mund të ndikojë në sigurinë dhe mbrojtjen e ushtarëve amerikan që punojnë për të mbështetur Kosovën, tha ambasadori amerikan. Ai konfirmoi se hapja e urës do të ishte në dobi të komunitetit të Kosovës, por kjo duhet të ndodhë në koordinim me partnerët ndërkombëtar. Please not take this action now. Work with us. We want to help create the conditions where this could happen, but we do not believe the time is now. Ju lutem mos e merrni këtë veprim tani. Bashkëpunoni me ne dhe ne do të ndihmojmë që të krijojnë kushtet që kjo të ndodhë, por nuk mendoj se është koha tani. Hovenier tha se SBA-ja është e sfiduar nga kryeministri dhe qeveria e tij në disa aspekte, sipas tij cilësia e partnerit ton nuk është ajo që shpresonim të ishte në disa nga ato çështje që lidhen me mënyrën se si ai trajton Veriun dhe se si ai menaxhon dialogun. Ai shtoi se veprimet e pakoordinuara të qeverisë në Veri zvogëlojnë entuziazmin e SBA-s për të mbështetur Kosovën në rrugën e saj euroatlantike. Radio 7, zëri pozitiv i qytetit. Identifikohen dhe nisë kthimin në Shqipëri dy anive transportuese me të paktën 100 kontenier me 816 tonë që dyshojnë mbeti industriale dhe një pjesë e tyre toksike. Dy anijet e linjës tregtare Maersk dyshohet që po transportonin mbeti të rrezikshme, u ndaluan nga roja bregdetare dhe autoritetet portuale. Autoritetet tajlandeze dhe rjeti Paselit, organizata joqeveritare specializuar në fushën e mbrojtjes nga mbeti toksike, Tanzania do dërgojnë drejt vendit origjinës në këtë rast Shqipërisë ose Italisë, ku bën një ndalesë dytë pas nisjes nga dursi. Shqipëria dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës forcojnë bashkëpunimin në fushën e sigurisë dhe mbrojtjes. Në shkruajt memorandumi mes ministrit të mbrojtjes Piero Vëngu dhe të ngarkuarës me punë ambasadën e SBA-s në Tiranë Nancy Van Horn. Përmes tij synohet vendosja e këshilltarit të planifikimit strategjik pranë ministrisë së mbrojtjes. Vëngu theksoi se ai do t'i bashkohet katër këshilltarëve të tjerë amerikanë që ndërveprojnë në baza ditore me stafin civil dhe ushtarak shqiptar në modernizim logjistik, personel dhe rekrutim, si dhe siguri kibernetike. Bota. Departamenti Amerikan i Shtetit shmang çdo lloj përgjegjësie të qeverisë amerikane mbi vendimin e Kievit për të ndërhyrë në tokë ruse. Apeli vjen nga zëvendësdhënësi i Departamentit Amerikan të Shtetit, Vedant Patel. Ukraina e zuri Moskën të papërgatitur duke dërguar trupa në rajonin perëndimor rus të Kurskut, një operacion në të cilin Kievi thotë se ka marrë nën kontroll 1000 kilometra katror, fitoria më e madhe në terren që nga viti 2022. Ukraina pranon se nuk synon marrën e territorit rus, por që do të synojë të frenojë operacionet ushtarake që nisen nga Moska. Zëdhënësi i Ministrisë së Jashtme në Kiev konfirmoi se ndryshe nga Rusia, Ukraina nuk ka nevojë për pasurinë e njerëzve të tjerë. Presidenti i Ukrainës Volodymyr Zelensky tha se duhet të theksohet se operacioni në Kursk ndihmon në vijën e frontit sepse e pengon Rusinë që të dërgojë njësi shtesë në rajonin e Donetskut dhe ndërlikon logjistikën ushtarake. Pushtimi i Ukrainas në rajonin rus të Kurskut është mohimi më i mirë për gjithë partnerët tanë ndërkombëtar, që pretenduan se regjimi i Kievit është i orientuar drejt një zgjidhje paqësore të krizës ukrainase, deklaroi zëvendësi i parë i përfaqësuesit të prerëshëm të Rusisë në Kombet e Bashkuara. Gjatë një takimi jo zyrtar të Këshillit të Sigurimit mbi krimet e forcave të armatosura të Ukrainës dhe batalioneve kombëtare, Polanski tha se përgjigjja është marrë dhe ajo është një zgjedhje e qartë në favor të përshkallëzimit të situatës. Mostoni që nuk ju paralajmëruan, tha Polanski, teksa theksoi se sulmi nga ushtria e Kievit është një për të cilin Ukraina padyshim do të pendohet shumë.
Qeveria në Kiev mori rreth 4.2 miliard euro nga Bashkimi Evropian në kuadër të programit të lehtësimit të Ukrainës. Fondet do të përdoren për sferën sociale dhe humanitare. Qeveria do t'i përdorë këto fonde për programe sociale, humanitare dhe programe të tjera të rëndësishme buxhetore. Ne vazhdojmë të financojmë shpenzimet ushtarake vetëm nga burimet tona, informuan burime nga qeveria. Nga fillimi i vitit, BE ka dhënë Ukrainës më shumë se 12 miliard euro mbështetje buxhetore. Ndoqët edicionin informativ të lajmeve në Radio 7, zëri pozitiv i qytetit.